Gazetari Milaim Zeka gjatë një interviste tha se së shpejti do të mësojmë shumë gjëra, pasi Naim Urseli tashmë është thyer nga policia dhe do të dalë në dritë gjëra të rënda brenda familjes. Zeka theksoi se motivi i vrasjes ka për të dalë, ndërsa shtoi se parat nuk mund të jenë kurse si motivi për këtë ngjarje makabër, pasi sipas gazetarit një person i cili është i aftë që me gjak ftohtësi të organizojë vrasjen e gruas në sy të fëmijëve të tij, është tipi personazhit që do të thyhet para policisë. Unë jam shumë i bindur që policia e Kosovës dhe prokuroria do të arrin të zbulojnë motivin pasi karakteri i një njeriu të tillë që organizon vrasjen e gruas në prezencë të fëmijëve, se ndodh që e kanë vrarë gruan aksidentalisht, e personazh të tillë bëjnë edhe vetë vrasje, por ta organizosh vrasjen të tillë ti e ke mirë menduar, që të organizosh vrasjen e gruas në sy të fëmijëve, ti duhet të jesh një vrasës i tmerrshëm. Ky njeri tashmë është thyer para policisë pasi e ka pranuar të gjithë organizimin, por do dalin gjëra shumë të rënda nga hetimet. Do dalin gjëra të rënda nga hetimet, do dalin gjëra të rënda brenda familjes, por një gjë e them me përgjegjësi, parat nuk janë motivi, thot Milaim Zeka. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.